Përshëndetje, unë jam Pranvera, kam knesin me ju që në ditën e librit të lexoj diçka për ju. Redoni. Redoni apo Rodoni dokumentohet në monedhat e prera në qytetin e Shkodrës dhe të Lisit të Lashtë. Prandaj mendohet se është ndoshta më kryesori tek ilirët në periudhën e lulëzimit të shtetit ilir me mbret Gentin. Është hynia e detit. Pas rënies së shtetit ilir, kulti i Redonit mbijetoi deri në shekujt e parë të erës sonë. Paraqitet si një djalosh me kapele, kausia dhe ka një atribut, figurën e lembes ilirë dhe delfinin. Toponimi gjeografik të kepi i Redonit në veri të Durrësit të bën të mendosh se aty mund të ketë pasur edhe një vend të kultit të tij. Redoni është emri kryesor i mitologjisë klasike ilira, së bashku me Daurin. Në gojdhëna thotë se Redoni që dëbuar nga familja hynore, ndoshta sepse ai u zbuloi njerëzve sekretin e ndërtimit të anijeve të shpejta. Prandaj jetonte në shpella. Kepi Redonit në veri të Durrësit, ku ka mbjetuar emri kësaj hynie, përmban një varg shpellash. Thuhet se mori një përbashkëshorte shkumën, ndoshta sepse dallgat e detit që thyen ndër shkëmbim ishte e bukur dhe të kujtonte afër ditën, e cila kishte ardhur në jetë për shkumës së detit. Faleminderit.